Vetë ndërtesa ka një histori interesante, domthonë për ta përmendur. Pak a shumë jemi në kohën e fillimit luftës për në Shqipëri, ku kemi disa ndërtesa ikonike për atë bulevardit që përbëjnë edhe fizionominë e bulevardit. Më rëndësishme është ajo e ndërtesa ku sot është strehuar Universiteti Politeknik i Tiranës, që ishte ndërtesa e partisë fashiste. Për të vazhduar pastaj me kompleksin, pra gjithë kompleksin e sheshit Nën Tereza, të quajtur kompleksi Litorio, i gjithë i projektuar dhe i realizuar pra në kohën e pushtimit italian, për pushtimit fashist, për të vazhduar me selinë e kryeministrisë, e cila përsëri, dhe kjo është një vepër e Bozios, më tutje në bulevardit kemi Hotel Dajtin, dhe kjo ndërtesë ishte një ndërtesë e dedikuar për një kompani që quhej Infail, pra me shkurtimin e vetë, dhe Bozoja bën edhe projektin, dhe pastaj kjo punë vazhdohet nga inxhinier Paladini. Gjatë luftës u ndërtuan vetëm themelet e kësaj ndërtese, dhe në fakt nuk, kjo ndërtesë nuk mori as lejen e ndërtimit. U deshën vite të tëra pra, pauzë, dhe në vitin 50, inxhinieri shqiptar, arkitekti shqiptar Anton Lufi, rimer detyrën tashmë për të ndërtuar selinë e Komitetit Qendror Partisë Punës së Shqipërisë. Kështu që ruan planin ose themelet e ndërtesës, por ka një ndryshim. Në vend të stilit racionalist, për në vend të projektit të Bozios, krijon një projekt të ri. Pra një fasadë të re, një ndërtesë të re, po plani është pak a shumë po ai. Kemi të bëjmë tashti nga stili racionalist, kalojmë në një stil tjetër, neoklasik. Lufi në fakt nuk kishte studiuar në Bashkimin Sovjetik, kishte një kulturë perëndimore. Projekton në këtë stil neoklasik, duke ruajtur pak a shumë të njëjtat vëllime, por duke ndryshuar gjuhën arkitektonike. Vendos kolona, kapitele, friza etj. Të këtij stili dhe ndron edhe ngjyrën pak. Pak a shumë në këtë, është pak më e kuqe, është më e kuqe rreme. Ka një shpjegim se pse ndërtesa ku u strehua parlamenti i parë shqiptar nuk u prish. Nevoja. Kjo u justifikua dhe u kamuflua me vlerën monumentale dhe historike të saj. Ndërtesa të kësaj periode që ishin borgjeze, me zinë atë kone kemi vënë në mbrojtë disa ansamble që kanë shpëtuar, si që është rruga Justin Godar, ajo shëtitoria e Durësit, në një pjesë në Shkodër, një rrugë në Shkodër, Bulevardi Republika në Korçë, dhe këto shpëtuan nga që u vënë në mbrojtje si ansamble, kupton, dhe shpëtuan, brenda ansamblit shpëtuan dhe ndërtesa. Ndërtesat nuk përmëndeshin, po përmëndesh ansambli dhe kjo shpëtuan. Kështu që ndërtesat veçanta që i përkisi një arkitekture e cila që është arkitektur borgjeze, nuk mund t'i shpallje. Me gjitha të, u pa e nevojshme një sale denjë për të treguar shfaqjen ato pak imazhe që lejoheshin për popullin. Për këtë, shërbeu sërish një salë kinemaje ekzistuese për argëtimin e oficerëve. Salla ku ne ndodhemi është një salë e cila është përshtatur në vitin 1955, është përshtatur për selinë e Kuvendit Popullor. Kjo është një vepër ndërtesa, është një vepër e Skënder Luarasit, arkitektit të famshëm shqiptar, dhe një arkitekti rus, Vasiljev, të cilët pra kishin projektuar pra një kinema dhe një qendër, ka qenë edhe një qendër kulturore pra në këtë ndërtesë. Atëherë vetë kinemaja i bashkangjitet, pra kjo sallë i bashkangjitet kësaj ndërtese. Kështu që kemi dy pjesë pra, nëse e shohim si objekt, kemi pjesën e sallës dhe pjesën nga mbrapa është pjesa që i dedikohet pritjeve të kuvendit dhe zyrave të kuvendit.
Unë sëmë në parlamentit, këta si ka myrë, që u bëra deputete, dhe që më zgjallën, dhe më thënë, njerëzit. Po pak a shumë, po qikonë në gjithë parlamentet, pak a shumë. Këshu janë, dhe më thënë, o është në Angli, janë të gjithë referatu, është tavolinë e rumbullakët, dhe më thënë që gjithë janë njësoj të barabartë për të folur. Ose është në këtë formë tradicionalja këshu është në këtë formë, që është në i formë në gjysëm rejët i situasht, janë të gjithë të ullur deputetët dhe në kërjo është janë në zakonishë shqeveria që jep duhet i hapi dhe jep logari para deputetët që janë përfajsusit e popullit. Unë mendoj që rëndësin parlamentit nuk e e psala, nuk e e psala. Rëndësin parlamentit e hajapin problemet që zgjithë këtë parlamentit dhe mënyra se si diskutohet. Çdo periudhë ka fillimin, zhvillimin dhe fundin e saj. Fundi i një periudhe si ajo e socializmit në Shqipëri erdhi më vonë se kudo tjetër, por erdhi. Në fillim kjo u ndje në komisionet parlamentare, që në atë kohë padyshim që nuk njiheshin. Kuptohet që kuvendi se thosh kishte aftësi të kufizuar. Megjithatë ka qenë periudha që sidoqoftë frynte era e ndryshimit. Dhe kjo filloj të ndije edhe në komisionet parlamentare. U shoqërua ajo periudha, si do mos 89-90, edhe me ndryshime ligjore. Deri sa kulmon pastaj me nëndorin e 90-ës, kur është diskutuar futje pluralizmit për pa guxuar që të thuaj. Nga në pas rastin të shprej që kjo është qartazi një para rendja ose një hap i parë për shmbritje pluralizmi. Pikërisht dhe kuvendi ose deputetët po ndjenin këtë presion dhe patën kurajon edhe disa të tjerë don të shprehnin pikërisht atë që Shqipëria duhet dashje pa dashje të ndiqte rrugën e vendeve të tjera. Nesër është sigurisht është censuruar nga zëri i popullit, por rëndësia ka dhënë. Sepse rëndësia ka dhënë lajmin në mënyrë operative dhe ka dhënë ato pjesët më delikate u dhanë. Alfonsi më i madh kishte bërë një përmbledhje mjaft të mirë, sepse ishin prekur të tre temat kryesore, pluralizmi, ekonomia e tregut dhe emigracioni i ligjshëm. Era e ndryshimeve po frynte tani më edhe në Shqipëri. Deputetët kishin nisur të flisnin me më shumë zë. Përgatitej kalimi nga një periudhë diktature mbi 45 vjeçare në një kohë të panjohur ushtrimit të demokracisë, të paralizuar më parë nga ky brez pushtetarësh. Dhe një gjëra trajtuara pse në atë diskutim ishte që pikërisht tani me ndryshimet që priten, kuvendi duhet marrë rolin e vet, ashtu siç presidenti i Republikës duhet marrë rol tjetër, ashtu siç partitë duke filluar nga APP-ja duhet të ripozicionojë në kushtet e reja, pra do mbetë një ndër partit që do krijoheshin, o do rinovoje, o do shkrije për të lejuar krijimin e partive tjera. Këto zgjedhje ka manipulimet kanë qenë të shumta, janë demonstruar manipulimet që janë bërë me zgjedhjet e 91-shin, të cilat pasaj pasuan edhe me gjitha të lëvizje të themi të qytetarëve të Shqipërisë për të arritur tek zgjedhjet e 22 marsit 92 me që janë quajtur si triumfi apo triumfi i demokracisë, vendosja e pluralizmit de facto në Shqipëri. Ardhja e demokracisë dhe nisja e një periudhe të re politike për vendin nuk do të ndodhte kaq lehtësisht. Të paktën nuk që e thënë të vijonte normalisht. Ngjarjet e ndodhura në vitet 1996-1997 do ta kthenin shoqërinë edhe një herë në kohën e revolucionit të 1924-s, sërish në përplasje me armë me njëri tjetrin. Duhet korrigjuar fjala luftë civile, sigurisht ka pas dëshirë ose tendencë. Krizat e 96-97-s nuk janë thjesht krizat brendshme të Shqipërisë, e thënë në mënyrë figurative, ka vulkan afërt do ketë tërmet në vendet e rrotull. Dhe kjo është dhe arsye që vazhdimisht do në shkërkuar të ketë destabilizim të Shqipërisë, që t'ishte sa me e dobet për të mbështetë Kosovë. Sepse Shqipëria se ka pas kur të nevojshme as të manipuloj zgjedhjet e 96-ës, as të
zgjidhin atë mënyrë krizën e 97-s. Kur ka një humbje të parave drejt për drejt, masivisht, është skandali më i madh që mund ndodhë në një vend, është pakënaqësia më e madhe që mund të shprehet, dhe reagimi popullor nuk ka qenë i tepruar. Zgjedhjet u bën përsëri në kushte, domethënë normaliteti, kuptimin e shprehjes vullnetit. Ku vendi i dal nga këto zgjedhje, që absolutisht ka qenë legjitim, kuptohet që kishte misionin e rivendosjes së rendit, edhe të shtetit. Dhe gjë e parë që duhet bënë ishte kushtetuta. Kur unë kam hyrë në parlament, sigurisht që kam pas çdo njeri ka sensin e madh të përgjegjësisë, sepse ti përfaqëson. Ti nuk mund të jesh thjesht vetja jote. Ti do përfaqësosh interesat, dëshirat, shqetësimet e njerëzve të tjerë. Më vonë kur kam hyrë për herë të parë, ishte shumë emocionuese, isha dhe e re. Dhe më kishin caktuar që të isha kryetare komisionit të ligjeve. Fakt, mua më duke shumë e çuditshme që kaqëre me një herë më mbu në kryet komisionit të ligjeve. Në vendin tonë ndodhë edhe kështu. Dhe të hyrë në ato zyra ku kishin qenë Enver Hoxha, Ramiz Alia dhe gjitha të tjerë. Jo vetëm që se kisha mëndu asnjëherë. A unë se isha mëndu në një herë se unë t'ishe në deputete në kuvendin e Shqipërisë. Pas kësaj rënje në përsëritje, kuvendi u doj sërish dhe proceset ngecë në vend, forcat politike nisën të vinë në pushtet me rotacion në përmjet sqedjeve. Krizët jashtë salës, duket se doja linin vendin atyre brenda murave. Edhe këtu, nuk munguan përbaljet e forta. Fakti që kuvendi dhe në këto kushte, do, që vini nga një ndarje ekstreme, pozit-opozit, apo e majtë djathë, arritit me kushtetutën është satisfakcioni më i madh. Dhe realiteti është që pastaj kjo kushtetutë ka rezistuar, do me thënë, të shkeljet më mbrapa ka ndodhë se s'është respektu kushtetutë. Ndryshime atë janë bërë dhe në regulorën e kuvendit, do në ku janë dhënë disa garancisë që shtup shumë atërë shtuar dhe ngritja komisione e timon. Opozita, pra pakica, ka të drejtë të ngrej komision. A ishte i qmënori, në fakt. Por, jo, nuk kam patur frikë. Kam një gjëën, kur mendoj si jam në të drejtën, nuk frikësohëm për asgjë. Erdi për vizitë zyrtare, kryetarja Dhomës së Lordëve. Josefin tha, ne kemi 1000 vite histori parlamentarizmi, tha. Dhe në Westminster, tha, janë prej koka kryetar parlamentesh dhe mretrish. Për të më rritë këtu ku jemi sot, unë nuk e kisha imaginu kur që do të kisha grevë parlamentit, brënda parlamentit. Aq më pak që të transferoshe një sansë plenare në një ndërtes tjetër, gjithmonë brënda parlamentit. Këto kanë qenë krizat që ne kemi patur, në disa nga krizat që ne kemi patur. Por mënoj se më rënda për te atentateve që janë batu, më rënda ka qenë djegja mandatë. Ti ke për detyrë të përfaqësosh të gjithë ato kur je në opozitë që janë kundra qeverisë. Ti nuk mund të braktisësh detyrën. Në fakt ishte dezertim. Mekanizmi kishte nisur të funksiononte dhe politika kërkonte kushte më të mira pune. Por mbi të gjitha interesohej tashmë edhe për paraqitjen e jashtme dhe marrëdhëniet me botën. Prezantimi duhet të ishte sa më dinjitoz, sepse Shqipëria shtet po i afrohej një shekull i jetë. Unë kam një veprimtari të gjatë, qysh nga viti 98. Atëhere, më njëherë, kërkohej një rinovim i stafit të kuvendit të Shqipërisë si pushteti legislativ, ai pushtet që do të konsolidonte mëtej pas ngjarjeve të vitit 97, demokracinë në vendin tonë. Dhe në këtë kohë, pati prurje edhe nga diplomacia, një ndër të cilët isha edhe unë me detyrën e specialistit protokollit dhe më vonë deri në drejtor i protokollit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Vitin 90 e gjetën këtë sallë, domethënë me një bokasken, që shifet edhe këtu, ku në sfond kishim edhe një perde, dhe pastaj ishin logot e Kuvendit Popullor. Paka shumë po djumi ishte horizontal dhe gjitha karigët e vendosura ishin të vendosura paralel me skenën. Ndërkohë që
lojat ishin të dedikuara për gazetarët pranjeri krah dhe për diplomatët në krahun tjetër. Ekziston edhe balkone me 240 vënde, i cili shërbente pastaj, parkur kishin evente më të rëndësishme, shërbente edhe për të ftuarit. Në vitin 2009-2010 pati një iniciativ pra brenda kuvendit për të bërë një make-up të kësaj sale, për në një farë mënyre për ta rehabilituar pse se ishte degraduar. Sala në vetvete kishte një degradim total për të sistemit të ndriçimit, të fonis dhe shfaqeshin probleme të tjera të përdorimit të kësaj sale. Kuptohet që nuk ishte në nivelin që kërkonte për një sallë parlamenti. Krat menaxhojnë ndryshe nga burrat. Nuk po tham as më mirë, as më keq. Janë ndryshe. Për shembull, po filloj nga më paraqësishmja, më periferikja, që është si ta bëm sallën më të bukur. Burri nuk e mendon, ashtu siç shtëpi që gruaja menaxhon. 20 vite përpara bëmë me fingerprint. Ne ishim pionjerë për të gjithë Europën, parlamentet e tjera të Europës nuk bëjë votimi ende me fingerprint. Nuk bëshim të gjithë këto regjistrime. Vendimet e marra në sallën e parlamentit në këtë periudhë për një pjesë të politikës kanë shkaktuar pasoja që shoqëria i vuan edhe sot. Veçanërisht ndryshimet në kushtetutë. Ende pa u bërë 10 vjet prej miratimit të saj. Pikërisht ndryshimet e 2008-s kanë qenë dy, një për sistemin dhe zgjedhor dhe një për president. Sigurisht kanë qenë totalisht kundër për të president. Për sistemin relativisht, sepse duhet kuptuar një gjë. Sistemi antidemokratik nuk ka. Modeli që ti zgjedh, sepse sistemet aplikohen. Ata modeli që ti zgjedh, aty fillojnë, si thosh, diskutimet. Krizat në Shqipëri kanë ardhur nga pushteti tepërt, nuk kanë ardhur nga pushteti i mangët. Kur jam nisë me idejnë që të punoj me parlamentet të tjera, nuk e kisha la idejnë e diplomacisë parlamentare, e kam kuptu gjatë rrugës. Jam nisë me idejnë që të bëjtë njohur vendin tim. Për shamo, kujtoj që një nër vizitat e para në senatin francez, një senator, mas i marum takimin në balkon të asaj godinës, më tha, ka shumë tha mu gjahedin në vendin tuj? Me i ta quditur shumë. Se flitet shumë që sistemi pastaj bën dhe atë që kryetarët e partive, nuk është kjo kryesorja. Domë, sepse edhe kur është majoritar prap kandidatët, kryetari i partisë ndikon mjaft në vendosjen e kandidatur. Lezeu kur thua se duhen tani elementë të rinj, po si do vinë elementë të rinj? O do vinë në përmjet partisë, partive të mëdha që fillojnë, reflektojnë dhe duke futur gjeneratë e reja dhe duke lënë të lirë të konkurojnë e dalin deri në krye, gjë që nuk ka rezultuar shumë, ose në përmjet partije që sot janë të vogël dhe nesër rriten, sepse bje reputacionit tjetër, gabon rën tjetër, si që ka ndodhë shumë në Evropë, tani ti ke partit klasike, në Francë po thuaj se jashtë dukur. Ide për rindërtim, për rikonstruksion, po deri në ndërtim të një godine tjetër, ka pasur ndër vite, por duhet jemi dhe realist që kjo godinë për moment, për kushtet aktuale, është e mundshme të shfrytëzohet, por asnjëherë e mira s'ka fund. Si trual u zgjodh po trualli që okupon ndërtesa Bozio Lufi, ku në fakt Bozioja kishte parashikuar dhe një ndërtesë në oborin e brëndshëm. Juria vlerësoj si punën më të mirë me autor Mario Campi, Fabio Reinhardt dhe arkitekti shqiptar Agroniano, përdorte pak a shumë oborin, për të ndërtuar një shtesë e cila arrinte të dilte dhe mbi godinën ekzistuese. Pra salla e parlamentit qëndronte si një boks pra si një kuti dhe çmimi i dytë ishte i kop himemblau, prap një strukturë e ngjashme, por shumë më këta janë dekonstruktivist, pra shumë më arriviste dhe shumë më me forma të lakuara. Të gjitha maketët që kanë ardhur ishin si cili thote më merë mu, më zjelë mua. Mu më se do vinë një ditë që
kur edhe ekonomia tjetë më stabilizuar. Nuk them sot, sot është largë mendjes në këtë krizë globale dhe në krizën që është vendion. Po do vi një ditë, tu do vi një ditë që vendion të kënë një parlament prestigios. Pra në vitin 2011 kemi një konkurs tjetër. Konkursi tjetër ka të bëj me, si më thënë tani, nuk thuhet më të adaptojmë, të përshtasim godinën, por të ndërtojmë një objekt të ri. Është kopi me mlau përsëri që fiton konkursin, vendi dytë i konkursit të parë, dhe Mario Cucinella zë vendin e dytë me një ndërtesë e-kopre, një ndërtesë e cila ishte sustainable. Të dyja janë ndërtime mbi piramidën, e cila piramidën vetë vete përmban edhe jo historinë vetë. Unë e kam njohur këtë godin, e kam njohur edhe më përpara, sepse unë kam qenë shumë vite punoj si ministrisë jashtme. Ish diplomat, e normal, me këtë godin ku ishte ai institucion që ishte, Ministria e Punëve të Jashtme kishte lidhje të ngushta. Dhe normal, si diplomat, unë këtu kam pas marrë takime, kam pas marrë edhe udhëzime të detyruara si ç'ishte ajo stil. Unë kam filluar këtu kur kryetar i kuvendit ka qenë profesor Skënder Gjenushi. Më tej kam vazhduar me mikun tim të kushtit gazetarisë në Amik Dokle, më tej kam vazhduar me profesor Servet Plumbi, shumë vite me të nderuarën Josefina Topalli dhe më së fundmi e kam mbyllur me të nderuarin zotin Ilir Meta. Kujtoj një incident që ka ndodhur kur u bëra kryetare parlamentit e erdhi për të majtur një fjalim Barroso, që të hyrja pas të sallave brenda. Unë e ndjeja një gjë të tillë, unë kisha vizituar pothuaj gjithë parlamentet e Evropës dhe përtej, dhe unë nuk doja që vendi im të shihej ndryshe nga atë që secili prej ne shqiptarëve të dorë, sepse tim punohet në një farë mënyre. Dhe përveç kësaj ikën edhe drejtat. Kështu që ishte një gjë, një undiva tmerrsisht keq. Dhe vendosëm bashkë me të tjerët për të brenda atyre mundësive që kishim për ta rikonstruktuar, me aq mundësi sa kishim. Po ndërkohë kisha filluar ta mendoja seriozisht nevojën për të pas një ndërtesë prestigjioze, për të na ndërruar ne. Sepse fillimisht gjykohesh nga jashtë, bashkë me atë që ti je brenda sigurisht, por edhe imponimi i godinës është themelore, jo rastësisht. Të gjitha parlamentet në botë janë më të bukurat, më imponuesit, më të lartë. Incidenti me Barrozon nxiti përpjekje për një sallë të re, për një parlament të ri. Kjo nuk u arrit të realizohet edhe për shkak të kërkesave apo porosive përtej mundësive financiare. Në fund të fundit, bëhet fjalë për parlamentin e Shqipërisë modeste. Ne kemi edhe sensin e megalomanisë, pra na duhet që të krahasohemi ku diun me parlamentin gjerman, i cili popullësia e atij vendi dhe niveli ekonomik është jashtëzakonisht i lartë me atë tonën. Pra, unë jam për një ndërtesë e cila të kryet gjitha funksionet sa më mirë, që tjetë prezentuese, pra tjetë edhe një ndërtesë ikon për qytetin, por kuptohet që ekonomia duhet jetë brenda, pushteti është njësoj. Çfarë është? Çfarë është kuvendi? Është një vend ku mblidhen pleqt, diskutojnë, qajnë hallet e popullit. Tutje ne është bërë si leitmotiv, pra. Është një leitmotiv shumë i bukur për të qenë në fuqi, për të qenë pushtet. Po ndërkohë, pra, njerëzit këtu janë njerëz që i shërbejnë popullit. Dhe aksesi i popullit në këto lloj ndërtesash duhet të jetë i plot. Rasti i kësaj salle është fakti që këtu vetëm njerëz me ftesa mund të hyjnë. Ndërkohë që në projektet e prezantuara, projektet në këto dy konkurse, kishte shumë ide të cilat sillnin popullin te salla. Sallat ku ligjvënësit shqiptar kanë ushtruar detyrën e tyre të caktuar nga populli, kanë qenë të ndryshme. Por të gjitha ishin dëshmitare të skenave nga më të çuditshmet deri te ato makabre, nga koncertet te përplasjet fizike e deri te atentatet, duke pasqyruar më së miri atë se çfarë ne si popull kemi dërguar për të na përfaqësuar. E përsëri, përgjithësimet janë pa vend. Kjo ishte një histori e parlamentarizmit shqiptar, treguar nga ata që e ushtruan atë, por edhe prej atyre që e studiuan dhe e vëzhguan nga jashtë. Pati dhe nga ata që u munduan ta lehtësojnë punën e parlamentit shqiptar,
kuvendit, duke e dalë më së miri, por edhe duke dështuar në disa raste. Nuk kishte si të ndodhte ndryshe, pasi është historia jonë, e shtetit shqiptar. Një histori dështimesh, një herësh, historia rritjesh. Një histori shqiptare.